Buzeti po arrin pikun ndërsa kondicioneri është kthyer në shpëtim, por disa çaste freski në shtëpi, zyrë apo makinë mund të na shkaktojnë probleme të rënda shëndetësore. Mjekja otorinolaringologe në Spitalin Hygeja në Tiranë, Holta Sulaj, na tregon disa prej tyre. Ekspozimi ndaj ajrit kondicionuar gjë që sjell vështirësi në frymarrjen me hund dhe kjo vështirësi në frymarrjen e hund fillon pastaj çon edhe në probleme të tjera, siç janë disfunksioni i tubit eustakit, frymarrja me gojë dhe ekspozimi me infeksione tonsilare dhe pastaj me ato që quhen rinofaringite, infeksione të hundës dhe të fytit. Ndryshimi i temperaturës mes një ambienti më ajër të kondicionuar dhe mjedisit jashtë këshillon mjekja nuk duhet i kalojë 7 gradë Celsius, ndërsa personat që shfaqin probleme shëndetësore nuk duhet të neglizhojnë konsultën me specialistin. Shumë shpesh këto ngatrohen me simptomat e situatave virale dhe të virozave COVID. Kështu që në këtë lloj situate pacientët duhet të jenë të vëmendshëm ndaj gjitha simptomave, duke i qenë që këto janë kryesisht infeksione të shkurtra në periudhë normale me një pozgjatje disa ditore, janë kryesisht infeksione virale dhe me simptomatik shpeshherë kalojnë, por ndonjëherë ato mund të komplikohen dhe të çojnë në infeksione bakteriale që kërkojnë trajtime me antibiotik dhe duhen parë dhe duhen vlerësuar patjetër nga specialisti. Të tjera shqetësime sjell plazhi dhe zhytja në det. Veshin notarit, sipas mjekes otorinolaringologe në Spitalin Hygeja në Tiranë, Holta Sulaj, është problemi më i shpesht. Një pjesë e mirë e tyre trajtohet shumë thjesht me pika në vesh, me antibiotik lokal dhe me analgjezik dhe simptomatik, por shpeshherë këto komplikohen sidomos në persona me probleme të mëparshme shëndetësore, me probleme të imunitetit dhe kërkojnë trajtime nga specialisti dhe në mënyrë konsulta nga mjeku ORL. Mjeki apelon për të mos u vetë mjekuar, për të kërkuar ndihmën e specialistit dhe për të shmangur sa të jetë mundur përdorimin e antibiotikëve.